si po kaloni këto ditë? Mirë shumë. Sa ka ndryshu Mitrovica ndër vite? Mirë. Ma mirë se përpora po. A keni mendu ndo njerë më ardhe dhe me investu diçka këtu në Kosovë? Ma vu, nështë ta. Prej Gjermanisë. Keni ardhë në Mitrovicë, si po kaloni? Mirë shumë. Sa ka ndryshu Mitrovica ndër vite? Shumë ka ndryshu edhe jem shumë të nashu. Liqeni u Imanit, një ndër vendet më të frekuentume, po pëse keni mujtë me padhi ju. A një konë këtë vitë me vizitu? Konë si më halovë, zdojnë e më shku. Në qovë se merë halo, ku e mirë së të ditë. Veç, ju më konën për para, kërë më konë i vogël, e ti shumë. Sa ju ka pëlqy kështu për me u fresku ashtu në këto ditë ngrotat verës me vizitu liqeni në u Imanit? Është shumë e mira, e ti se jim konë për para dhe dhe me thonë, e ti shumë ka vleftë madhaj për Mitrovicë dhe për këtë Kosovën. 80% të kapacitetit ujtë për Imanit që kepën këtë Kosovën. A me ndoni ndonjarë me u këthy në Kosovë me jetu? Po, që s'menojmë, me edhe të mija menojmë bile.